Të nderuar të shikues, përshëndetje. Mirësevini në minutat e emisionit dyra. Si që shikoni, nuk ndodhemi në studion e radio televizionit tonë, por në një ambient tjetër, dhe jo pa qëllim, por për të bashkëbiseduar me një nga personazhet më të shquara, më të famshëm, me një nga figura që ka kontribuar jashtëzakonisht shumë përgjatë gjithë viteve të jetës së tij, në studion e piktorit të mirënjohur dhe të merituar Zotit Agim Faja. Zgjodhëm të vim pikërisht këtu në studion e punës së tij, jo pa arsye, por me të vetmin qëllim, që të shikojmë gjithashtu edhe veprat dhe punët që Zoti Faja ka kryer përgjatë të gjithë këtyre viteve. Ashtu si edhe në sezonin e kaluar të këtij cikli emisionesh, pra të titulluar Dyra, ne do të sjellim përgjatë zhvillimit të tij shumë emra të shquar që do të flasin për jetën e tyre profesionale, për kontributin e tyre, por edhe për jetën e tyre personale dhe familjare dhe gjithçka kanë dhënë përgjatë viteve të jetës tyre. Siç e theksova edhe në fillim, kanë nderin dhe kënaqësinë që në këtë emision të parë mund të bashkëbisedoj dhe të sjell për të gjithë teleshikuesit Zotin Agim Faja në një portret të tij për emisionin Dyra. Për gjithë teleshikuesit që na shohin, ndoshta për atë të pak numër teleshikuesish që nuk ju njohin, kush është Agim Faja, ku ka lindur dhe si u zhvillua jeta arsimore e tij më vonë? E para mi se me erdhët, dhe është kënaqësi për mu që ju kam në studio, edhe si të mos në këtë mos të kalume, që vërtet njëri ju ka nevoj. Unë kam lindur, aksidentalisht kam lindur në fshatë. Hema aksidentalisht pas vdekes së verit dhe vjerës, mama e ngelu shtatë zanë me mu edhe me djalin e parë, Qaremin, 3 vjeç. Ngeli vetëm. Baba ishte mësus në Derjan të Matit, kishte 27 vjetë rritë të mësus në përmalësit e Veriut, kështë që e ngelu vetëm me gjyshja nana, i thotë shko në merë një gosën, se ku do lindi. E dhe shku me kalë, naturisë e fshati është i anatë ko me shumë gjollë. Edhe nejnë atje, erdi momenti në 14 mas 39-ës, do lindja, edhe më vonë në tërgonë në moment që nuk lejoshin që atje të bërtisin nga dhimjet e lindje sepse ishte turpë, sepse ishte lindje në fisë, në fisë nuk ishte në shpitate. Mas lindjes, baba në mojë në Derjan, dhe në moshën 3 vjeçë kam qenë në Derjan bashkë me prindët, me mamën, me vëllain dhe me babë, dhe të kemi të vërtetë e kemi kalu shumë mirë. Do të kemi një gjithë çuditshme që vinë apo sa fatë nga Derjani, në zanës të ishë babës, vetë me shku një cikë të vare me vu dorën për sipër. Dhe jo me lakë se pa 3 ditës eri një dalim ka prosim nga baba, ka do shkërësht, vesh dohen të varim su sam dio. Pra e kalonim shumë mirë. Unë jam rrit në fshat, kërë e rëmë të në 25-ën, pas e baba ishte mësus këtu, edhe nuk e di që lidhe mund të ketë, por baba jetë mësim me një mësus tjetër nga Durrësi, Stavri Gorea, i cili ishte një burë i mrekullueshëm, me ishte kanë edhe kalamajt e vegjël, edhe të dy jepshin mësime dhe shkolla bëhesh në ambientet e xhamis, pra gjysë ishte xhamia, gjysë ishte shkolla. Dhe atë ishte ky Gjedi Stavri me gjithë të matë. Pra, kemi kalu një fëmijë të bukur mes fshatit, edhe ju kemë të vërtetë, është një pasuri e madhe, kur këllë detyrohet të kesh një fëmijëri të mpleksur me hallet dhe qefet të fshatit, një gjë e madhe për një krijues, sidomos për detyrohen. Unë atë isha kishë më njëri, me gjitha dhe unë e kam këllu mirë. Në vitin 26 kam fillu shkollën këtu, shkollën fillore në lidhe për zenit, dhe qatë herë, kishim mësues të mrekullueshëm që vishin kryesisht nga Durrësi por edhe nga Shija. Ndërkohë ju zgjodhët pikërisht liceun artistik Jordan Misja dhe artin e bukur, pikturën për të ndjekur. Si lindi tek ju ky frymëzim për ta ndërmarrë këtë lloj dege? Ne, mi gjena. Si është puna? Unë
kam pasi mësuese nga Durrësi që na jepte matematikën, por jepte vizatimin, nëse për përgjësim norme. A ishte një Nejera Kokona, një mësuese e mrekullueshme. Diçka duke ishte patek, sepse në fund të vitin përgatitë dokumentet për me shku në liceat etik. Po duket seksioni këtu. Nuk e pa atë punë, edhe më qunë në pedagogikët të Elbasanit, bashkë me dy shokë tjerë. Edhe ka qenë vitit 52. Kush ku ma tje? Unë duke të rikje dhe minë për një vizatim me Elukuen. Edhe i me këtë vazhjim me Vasil Toli, profesori me këtë. O, agim, me duke se ke arë gabim këtu. Në këshë pëse? Po nuk je për këtë punë, ti duke të shkush një tise. Isha kalema i vogël, isha. Edhe a i që bëni me mori, po ta kem ka si qënë tim, du të hikë shpejti. Fati e soldi, se fati e gjë male, ka një gjë të mira i Jean Cocteau, këtë fati është zoti që të ndjek pas, nështë atë këshu që e ka vërtet. Fati e soldi që atë vit 53-shit, si dhe në masë, vdi Stalini, unë gjeta një fotografi të Stalini të vdekur në arkivën, e gjeta të revista Gonjok, aty në Elbasan të Livraria Kurani, e dhe mora e vizatove, kur e pa, i nga hajnë, më dhe më qënë detyri, më ka shiko ky qënë ka, nuk është për këtë, shi që ka bërë, e të regoj, e po e të regojnë juve, kjo është një kopim i Taras Bulbës, ku unë kam qenë 11 vjeç. Në vitin 1950? 50, unë imi i 39-ës, e kam po me njura leshi. Moma bënd të triko për ne, edhe unë meshe nga gjurët e trikove, edhe lyshe këto, se ku njëshme në ato, jo, ako e dhe tajmë për jo. Kuse, kjo është Stalini, në arkivall, a je e mori, vetë në përkëm i gjanë, e këm hapur, se këtu s'ka më politikë, e këm hapur që kësë salin me ka qënë shkohë, në gjithësën artistikë të tjera. Pra, kërë portret, pikër që keni të bërë ju, kjo e për këtu, në vitin 1953, me temi ka qënë edhe trukitja e parë në dyrë të liceo, për fakti që ka qënë realizuar bukur, dhe kujti për që e u ka shumë këj vizatim? Me qenë se a i këtë du të le shkodhen, por unë nuk ishe në zani si i ke që të ngilja në klasë, kështu që u dëtërova një vitri pa shkodhë. E kishëm ja 4-5 deli që i rrushin për qumërst, se ishte ko 50 ishe ko zije, edhe vizatoj në i deli, në i qinë që të pi qumërst ke mëma vete, por nuk rrështë pa shkodhë, një vit ishe shumë, një e huma, u bënë dy, atë i matëm mërë edhe shkumë në Ministri të Asimit, atë ko ishte Bedris Pahiu, Ministri Asimit, edhe Vlash Qepiku ishte sekretari ti. Atë ishte një burë shu i mirë, për mund shu i mirë, një Lori Samsori, që mund duke është i më shumë, a i ka shiko, me qagimin që kështu ka ne do të qenë, pedagogikët të Tiranës, me qenë se pedagogikën e vajzëve, veç e vajzëve kishtë të këtu në djallë, si Gazmen Kongoli, Loni Papa, këtu kishtë maru, Gjimë Cekë, kishtë maru, për kishtë këtë shkollë. Kur po dinim, unë kishtë një trajse, ma kishtë bërë mama një trajse prej doku bëjqili, mi kapse dore, më këtë baba kërë, i këtë atyne, kërë bënë sa harkavile, ka në të qënë harkavillet, o qita qënë ka të qiti, i qita unë, i pari doli Stalinit, pasë e, a i e pak shumë, kjo Lori, edhe i ku dejtë e ke telefoni, se me ke foli nuk e di, pa më ka në gjua, kim ka, ti djallosh ditë në handë, para qitë është në lice, i jam i bine që do të fitosh, pra na ikë, rrugë të mbarë, dhe se me mos në harro. Edhe vërtet, ashtë të banë atë të takove, profesor Buzën, ku ishe e rekomandu, profesor Buzë ishe në ndrejtori i liceut,
Ai, hajde, djale, hajde, edhe më mori. Bom në konkursat lullin tradicionale me tre gjehe. Pasaj të përshim dhe një vizatim nga imaginata, nga përshtypit. Dhe më bëne një urk një nga shtraza ku shkëshim ke babë dhe ke Gjergji Stavri, bëne një urë si për urë proj, si për urës një burë me gomarë dhe mra pa ti një plak me bokshë në kokë. A i e pak shëha, keke romantik, o qumë. Unë nuk i dirë zë të këtë romantik, por unë nisë nga e që unë ledzoja shumë libra, shumë romane, kash, nga e mërë veshke që unë ledzoja romane, por nuk i dija se që ishte romantik. Kështë që të fillove liceon, e kupton, unë kam qenë vjej pa të hajton fare, kërë kënë tabula raza, mere me unë nuk dija si që ishin matjet, por më caktu me disa nxanës shumë të mirë, si sot jam pikton një odë në Gjibakadi, Agim, Zajmi, Pandim, Mele, e kështë që unë isha nërmet atyne, mund të ishve me i dopti, por isha një klasë të fort. Edhe ju kujtojë, më gjena kur fillon, kemi fillu punën e parë të vizatimit, ishte një portret i Maksim Gorkit, Aldo Relief, ka që malë. Në dhanë letrët, vëndët e përpare, unë fija rej që ato shokët i me të qunët bëshin matik shumë me dorë. Unë nuk i dija këto. Me qekat të për mosu të rëgu bëdhala, edhe unë e bëjsh ato matit, po zdi që ku të qëshë matin. Edhe mi po profesoresh Kristina Hoshi, Koljaka, ajo skuptori e pa shqiptare, duke të kishtë e pare, mu afru më ka, Agim, të ullim një qiku, është po, e ne, unë gritë u ullë aja. E para, nga të kemi, a shumë nga shjako, u, për të që ka qunë i jonë, ka, sa ju ishte nga kavajave. Ka është po nga shjako, po mjerë. Shikoha, dyset morë, ka se era kasilete, ti nuk din ka është bësh matët, ka jo. Në gjohë, e më tregoj që shikoha, ku e matë për shemë, ka, bali dhe ke fillimi hundës, e bërë basa hunda këtu, e bërë basa fundi i mjekrës, nërëshë e jenë të deformu. Kjo pase ka ikë në hundë, me këte shkon ke veshi. E më tregoj gjithë të gjanat, tasë më sovë dhe unë, pa kam su nga ato, dhe ua di shumë falemderit, ato më kanë majtë afer, di shumë bashkë pejsajsh, ishim kalëshim jetë të mërekullushim. Liceu ishte një kombinat. Edhe unë që vje nga Shijaku, i pa trajtu më fare, i pa shumë dija, vetëm kangën Rafaj nga Fiko, apo atë kënombi qëvise përvejnë bëharje, tazë fillohë të mësoj, atë që është intermezër, që është simfonia, sepse shokët tonë që ishim në lice, ishin për piano, për fagoto, dhe këndryshme. Ju garantoj që këtë i shkoj vëtë muzikë në gjoje ato të pianos, këto të kornës, këto të gjitha. Unë kishe gjesh për këmizi një shokën në violin, pa kisha dhe shokë nga Qërçakun, i në Gjegun nga Durësi, to ishin për kanto, por të mrekullushëm. Kështë që utoron të liceo natën ditën, kërëhën natën studimet në pjana, se nuk ishin dhe shumë, shkoshin dherën në dhe të gjusën një mëllet natës. E kështë që ne fillum të marim, pasaj fillum të hymë të një tjetëri, shkoshim të koncertet e tyne, ato vishin të ekspozita tona, si do mos në vitet 50, kër unë i prejatoj ato, kishte shumë marrëdhënie me Bashkinë Sovjetikë, edhe vishin ekspozita që nga Rusia, që nga Polonia, dhe shifshim nga të gjitha. Dhe kishmi gjë pozitive ne, se ne e marrum liceon me mësus që kishin kryz studimet në Perëndim, si profesor Buza, profesor Gacelli në Francë, profesor Shkresina edhe profesor Zajmi në Itali, që morën me nga to, të shimë meshim edhe nga këto që kishë marrum në lindje,
pra së vilsoni, pra së rguri, madhe, me rrat. Pra kështu që ne ka, kemi galu jashtë zakonishmi, kemi kujtimet më të ambla nga lecja. Pra, jo vetëm, si themi, atë burim pashtershëm, njohurisht që morët në degën që lëvruat, por edhe me miqësi që kryuat dhe bashkëpuni me nëse jo, duke marrë eksperiencat të ndryshme. Pas i mbaruat liceon, qëfar bët, erdët në Shijak? Është ajo që ju kashën e Zhan Koktos, që fatë që zotë që të ndjekëm rapë. Unë isha me gjimë zajmë, me nërgjion, me panin, me këto, ty nuk do li shkolla për në Sojus, për në bërshinë sojtik, dikush në Petergburg, dikush në Mos. Mu më sa këtë në Shijaku, nuk ishi kënaqen, se në fund fare, nga Shijaku, isha nga në Shijak do vija, nuk po më dënonin, por të onë nëllë pasaj një gjë që diqë. Me datën 20 gusht, unë këhem në shkollë, vinë për të paqit në shkollë, edhe hynë në borë në shkollës, e kishë lënë për 6 vjetër. Shikoj ato këndët ku ajo mëre me qamja me kazanët më i zinë të qumës, edhe në mashim nga i saplake këshu, na jepshin atëhere, edhe shkushim na e musin saplake me qumës, po të animu. Kush ishte me një shkatë mërë të dy, po nga një e kishim tonën, edhe pase unë gjitha shkallët, dhe jetë shkolla ishe bërnë paqës, e kishe shkujt vetë, ku ishe në zanës, hynë e mërën të akova këte shëptohen, meremen, u, agimi, jonën, e hynë mërën, aty hynë e këtë drejtori, drejtori ishe një shqeftet dhe mire nga Elbasani, një burë i mrekullushëm, shkete këto ditë është largu, edhe hynë e kashë jam caktu mësus, po, e kam atër, 20 gusht i 58-ës. Ade ka të prezentoj e ti, në fund në salë më susë, një salë më alë e gjatë, në fund të salë si më gjenë, një vaj shumë si më dhije, me gësheta, e bukër. Edhe, do t'i që, si kur hyna, pranë sy, dhe ngellin, po, pranë saj që një mësuse e imi e muzikës, po që ishte e vjetër, po një aktiviste shijakse e mërkullushme, zhushme remje, dhe duket e pikasin këte, sa ishte edhe shumë shë shkollume, i ka asaj, o gocë këmë duke se rejbën, edhe nështë në vërtej të ramanë, dhe kjo gocë që po të këmë, është pikisht durie që unë të të mërë për grumë dhe. Pra zote e kisha shru një formë të tilë që unë duhet qëkoja, në Shijak të gjenja jetën ti me atyre dhe që atëherën me unjotën bashkë, kemi një vazhdimisht bashkë, ta koshim në për salonet e shkollës, korridore, pasaj fatimi që unë duhet qëkoja në shkollë, në 58 në nëllikëm, 59 në shkova në të konkurojë për piktur në institutin e Sahapun, natyrisht durjes nuk e hedhi mirë, se pa largosha unë, por unë dame kënesit të madhe, edhe unë fillovit në parë, me 3 janar të 60-ës, zote prapa desh masot dhe mrapa, se ta jo erdi të ndikë studimet të lartë për gjojnë angleze, në 62-shin, edhe këshu që ne prapë ishim bashkë. Ishim bashkë. Dhe zotit dhe fati që t'ishit bashkë, ashtu si që donët edhe dashuria juaj. Shumë e bukur. Shumë për ti. Zotit Agim, ju njëheni edhe jeni një ndër piktorët unik të temi që keni lëvruar edhe artin e pikturave nudo, si për femër ashtu dhe për meshkuj. A ka qenë vështirë për ju që t'i realizonit ato dhe aq më tej për t'i mbanit në studio? Kam parasysh vitet e më parshme që ishte pak se ndaluar në këtë aspekt. Unë dhe di këmë ashtu si që i dhje. Pa tjetër, ashtu si që janë. Një kur fillojmë institutin, që në ditën e, që në ditën e parë të mësimit, fillojmë me nudo. Një vajzë e gjëveshur, vizatim e bëmë, jo piktur, pasaj prap vizatim një 2-3 herë, dersa pasaj fillum shu. Por nuk bëshim vetëm vajse, bëshim edhe vetëm gra, femra, po bëshim edhe burra.
femat qërërët e të pagushin mje në ldekora dhe ato meshin me qërëshin gjatë të këne, meshin në 35.000 lek në muaj. Një këtë që prosë vizionit dhe të institutit merte 9.000 lek. Nuk dhe në pa ne kemi ba në vitin e dytë të liceut. Pra e bin në vitin 54. Me profesor Kacilin bëm nutën e kastratet dhe ti bokserit famshëm. Më vonë bëm nutën e parë që bësh në lice, po nutë këshu, nutë femër. Edhe ajo ishte një vizatim, ne e prurët profesor Keli, më vonë i bëm në institut. A kam pas probleme? Unë nuk kam pas probleme. Unë kam qenë shiak, shiaku ishte një vend shumë provincial, me drejtus njëran, por që fati jo një malë, ishte se ishim, e kishim në mbron të li dhe ishim darvet, edhe shok të partis të rrëk. Dhe më kemi pas, si të mos nuk arroj, Ilias Rejkan ka qenë burri malë. Edhe, a do ti, me vjen këtu drejtëroj një vitin 74. 74 ishte koha e luftës kundër ndikimin të huaj e borgjesë revizioniste. Po të bëjshë qikë shu nga të që këtë ashtë ti, që ushe liberal, po të bëjshë qikë nga të tjerë, që ushe konservator. Pra ishte një, duhet të rushe, ta ma më si thopë, që i ke dhe nga mojë të ngrofë, po të ftofë. Koha e vështirë, i ke kotë, se më hënë, por mu nuk më ka smoni, vetim kërë e drejtoj, për të pa së në kishë ndorë kravatë e emperandoj, për të ilustru, dhe u vresu me shmim dytë komtar, kërë e drejtoj bashkë me të shokjë. Sa dhja. Edhe, hynim studi, kërë studia madhe atje, kam pas studi dhe tjetër, me të ishtë edhe një, po që si dhja, pas e gjeni sigurimit. Kështë në do vita njofë dhe më gimin. Edhe erë, nuk do të unë imbajër të ndame me një perde, jo për frikë, po me qenë se kjo unë vishin shumë në zanë në shkollës, klasash, për më bo biseta për artin, ato e disin geografin dhe unë rria vetë atje ku apresh perde që mos më mëshin mëna. Dhe i vitë në nëllet, se pasaj hynës desh me ditë kush. Kërë, Dritore hyni, pa, ha, o agim, ha, që ke këto? Ha, shë, jena ato studimet të shkollës, për i pas e bukurat, e pa këto, që kam këtu. Ha, kur mas drejtëroj, i mas i doli, e atë në salë, hyni kë, i sigurimit, a i ha, ure drejtëroj, po që flasim ne ka për ndikimet huja, Në në paska kryetari jo, në ishe kryetari dikës, lillis. Ha, shikë, që bënë kjo, më e, po të tur. Të të e, ore, ka janë studimet të shkollës. I kanë bë, i ka bënë në kohë në nëndirit. Më vonë pasaj, në vitin 74, ku fëdoj lufta, kam pasu në probleme, kam pasu një tapëllatë male, gratë në pushim, në mizdit në pushim, e këte është të malë, këte ma hoqen nga e hoqen, përse kjo gruja kishte të ndenjërët nga vizitorët, edhe i dili një qik to elementet dhe femëror, edhe atë e kishte për një qyshu. Mi po, nuk e përnoni, që një gjë mje që nuk ma diskutun, se po të diskutojshin të handë dhe morte. Ku nuk e fuqin në loj kanalisht, po mu nuk më të diskutun, që unë bëllë me haqë, nuk e vunë, asë në durës, asë në janë. Kurse kjo është jetë, është një, është me një motiv filozofik, është jetë, bashkimi i dy njerëzve, që do të jepi, do japë të ahmen, fëmin, po, një mashu, por të zdukën kamët, po të dyshkërien, një pikë takimi dhe shkojnë arje. Ja këtu në hilën në Tiranë dhe nuk e fu. Me jetëra nuk e të diskutu. Pra, ne studonim trupin e njëriut,
për 5 vjetë më rallë të këpun këna. Ne jemi knajtë në lice. 5 vjetë në liceu hapë për 3 vjetë, por me qenë se u prishin maradhanit me Rusin, të gjithë u krynë në Tiranë, edhe të ato studentët e Polonise, Hungarise, bashkinë sovjetike në rallë, kështë që ne u bomë shumë. Pat një gjithë mirë që ne kishim që fitoshim për e tyne, se ne ishim për dhe në veni, ato s'kishim që fitoshim nga ne. Por, kemi kalu jazë dhe në shmirë. Bëshim praktika mësimore në të gjitha venet e punës, si në kooperativa, në minera. Vitin e pare e këna bërë në Shijak, me qenë se ishim caktu me shku në Gjermani, mundru studentët, po me qenë se u prishën marlanit, përvëndu më Shijak, dy mujë, por edhe këtu imi kënaj. Ato si përshaka kështë në Shijak Zburg, se nuk shkun do të nga Zburgjit të ne. Me gjithë e kemë kalume, institutë dhe ka qenë për ne një vlerë veçanë. Zotë Jagim, dhije tashmë që piktori e merë muzën e frymëzimit nga një piknisje, ka një objektiv të caktuar. Ndërkohë që sa të vështire ka i të autoportretizohet, të bëjë një vepër për vetën e ti, të pikturoj vetën e ti dhe themi, ju ja keni arritur të bëjë një autoportret? Po, në vitin... Në vitin 53, kur unë isha në Zanës, në vitin 54, kur isha në Zanës në liceu, në lice, me profesorit Kristine në dhe detyrë që të bëni ato për të. Në të ishtë, unë isha në Zanës i ri, edhe nuk e dija, min që ka thërë, do të bëje se zbën. Edhe ishte detyrë mësimore, e semestrit dhe më dhënë, sa po më umëllë dhe viti kalendarik. Kështë që, kur do kreshim të ta dërëzoshim të. S'kisha ba në herë, kishim pa portretet e Rembrandt, kishim një gjusë i boshin, ato portretet, kështë, s'kishim ba në herë, me po vetë. Ta se fillova, vune në tregunë, se si, vune pasyrën për para. Ajo që më bërë në përstupje, po e kam tashi, në kohën që po punu e para pasyres, kalon mama dhe më patë të bokësho, edhe ku shkuj në guzhin, i ha vlajtja e mi të ha, më duke se kalu të menë gjikimi. Ha e pse, o të bo vetën e vetë, shi që bërë në teke pasyre. Shi që... Mi e këta është një portret i bukër, duke mi të naturisë Rembrandtin. Nuk e kam për shpesh, Rembrandtin e ka për shpesh të shoqen, dhe vetëm bilisate me saksian bidjunje ka të bukër shumë. Kam për dhe një ato portret në kërën e kërkuj Vendjeri Toqi, kërështë është bërë vonë, kërën isha piktori formum, është një ato portret me krekesët e Vangjelit. Vangjeli ka qenë një burë e mrekullushëm, ka qenë një gjordjok i mirë, ka qenë një shpirti ma, i sili ne në Durrës i kemi borgës, galerinë e adhëve, bibliotekën e shtetit dhe atë e muzean ekologjik. Njëri me zemër të madhe, Mijena, nuk e di. Unë nuk e di se si emri të ti nuk qëndronë në ndonjë institucion, të vjenë që di. Nuk e di. Ka qenë burë e mrekush. Atëhere, nështë kishë pasapas një vëllatë të pushkatum nga partia, pasot. Si ku ka më në kështë, nuk e di. Më vjenë kejtë. Duhet ishë ndërruar. Se zbën. Se zbën. A, do të kujtë dy janë interesante. Janë kemi qenë në praktikë mësimore në Korçë, në Minjerë, po, kërëthën 300 metrë në në tokë, vilis në kështë brësovët, po, mi mësi, bojnë të zi fare, o brësovë, po, qenë një delizi, vetëm sytë i qikë, kërë, atë, me që ishim dhe mujë, këtë ishim në mbojë e drenohë, o, tekë, në u tekë me lëmë mësashe, lash të lunë i hekot për qirë, po i lash, po pasaj preva, sa po marojë dhe mëshit. Sot ja gjim në një
autoportret në fakt ndërruar tre shikues. Ky është një punim i vitit 1960. Jo, është fotografi. Fotografi. Është fotografi. Fotografi. Është fotografia e një shoqë ku isha atje në praktik. Po. Kur keni qenë me praktik studentore në Korç. Në Korç. Siç e treguat. Pastaj ne. Po. Kur bënë diplomant, morën e praktikë mësimore, e morën ta bëjnë Shkodër, me që në Shkodër kisha një fisha shokë e miqë sa dush, e tema ishë me dashuri, por mund të bëjnë në Shqipë, mund të bëjnë të brilje. Edhe atë bashkë me një shokë që kishte temë nga ilustrimit e Migjenit, novelet e Migjenit, shkum në Pukë, atë në Pukë, kam bënë një fotografi, majtë edhe mjekë, zaten, kur së të rejsi nga Mustaqi Lem dhe Mjekër, po me ta në shkohet të gjithë prej, para pëse të hanë të mordja nga organizata basë e partisë. Ma më përqen të lexoj këtë shënim që ju keni mbajtur pikërisht në vitin që është bërë kjo foto. Këtë fotografi, të nëruar të vishikues tuhet në këtë foto, shumë e veçantë, ma ka bërë kolegu im bashkë student, piktori Pan Dimele, kur ishim në PUK në praktikën e diplomës institutit. Ka qenë 10 korrik i vitit 1963. Para se të ktheheshim në Shkodër e hoqa se nuk lejoje nga shteti. Hande mort. Nuk lejoje të mbani fëmijën të mosaj? Ja. Në një mund guxon të thosh po pse më ka që ka Stalini. Po. Ose ka që ka Marksi, çpun kishim ne Marksi. Ti hiqe se bësh problem në organizatën bazë të partisë. Kështu që e hoqë edhe mirë. Tash s'ka problem. Po. Ku kam Doria? Dorje në kohën kur jemi një bashkë. Shumë e bukur ka qenë. Dorje ka qenë e bukur, ishte pak shkurt, po ishte e bukur Dorje. Ishte vërtet e bukur edhe jemi një kohë kur jemi dashuru. Sepse unë isha, unë sa pak ishe më u liceum, kjo sa kishe më u pedagogjike në vajzave, dhe në këto moshë jemi njoftë. Shumë bukur. Ishte Dorje që edhe një. Sa vjeç keni qenë këtu? A përsisht 18, 19? Unë kam qenë në 18 vjeç. Po, po. Edhe, ja, ishin vërtet, Duria ishte edhe. Në brendësi të... A, në brendësi ka edhe përsëri portret, portret, fotografi tjerë Durijes. Shumë, shumë të veçantë dhe të bukurë. Qasë për në kërgjë shiak. Po. I veçantë dhe kërgjë. Kjo është vitet, në vitet e vana. Doria që edhe shtu që edhe një mësuse e mrekullushme, e gjuhës anglese. Bilës ajo për e të para hapi. Se ishtë një gjami, gjena, nështë nuk në deshi tjana, asë mu asë Doria. E kanë këte se unë kam punu këta me vetë në revizën Fatosi, me mija ilustrime, se kam qenë që në fillimit e revizës, që në vitin 59, edhe loj vishin të anë, falaj nesë na i bëshën për shërëvërtisime. Doria Maroj, doli shkëllqyshëm, e qunë në Radio Tirana, ku ishte Kanasna në drejtonë, edhe atje e vunë në seksionin e kërësum në ndenzës me jashtë. Në vitat të sot jagim, të thua shpiktori shijaka stingullon më bukur, në fakt, sepse në vitet që do ishet në Tiran, ndosha do zbej edhe kjo, po, është e vërtet. Termi originës. Unë vendosa të ri këtu, vendosa të ri në më kohën, kur unë në zbatim të aty në praktikëve mësimore, është përshkuj ke dajër të punoj. Masimarova vitin e partë të mësusis. Shkova atje dhe atje përjetova shfaqen e fenomenit të hasirës. Vejë 65, një hasirë që diqme, që të fshantat, jepshin me pi, me lak, uli, misrat, shdo gjanë. Dhe unë e prejëtova atë, dhe matë shënime ku isha atë, dhe ku këtheva, bërë një tablo, kjo qëtë dhe 65 ose lufta kunder hatsi ujitja edhe këtu janë të gjithë të angazhumë në aksion jo munizën e aksionin që këtë partia po
ato e ndjenin si ishte gjuna që të ishin domatat nga dora, misri, se me të jetoshin. Edhe u jefshën edhe vëllivit, s'leshin bërim e qesën pashkup, e posë. Këte e kam bërë... Në vitin 1965? 66. Kam përdor modele, këtu është dajë dhe baromi, a i bilis më dhe gamojnë që unë brilëja në përfshat. Edhe, këtu kam bërë dhe durie, në kanë jetë model durie. Por, kishin një gjesën durie, kishte gëshet, kishte halak gëshetin, por, profesor Foto stama më hagim me gëshet, ka jo, se gjatë punës shosë, duhet ta mledhi. Edhe me gjithë atë unë e bënë me flotë shkurë, dhe po trupi është po duria, pra duria me kanë jetë shumë model në ato vite. Jo, e ka ljoshë mirë, ka qenë, edhe unë aty vendosa që unë të moskoj ma, të moskoj në Tiranë, unë do rinë në Shqak, e vendosa këte, e vendosa në mënyrë përfëndimtare, se ka shkurë do t'i sili në Tiranë, motivet nga Shqiaku, nga zonë ime. Pas e bëna një tablo tjetër të madhe, 5 metra, këngë për gratë e fshatit tim, bukurim shatare, të gjitha të bilisë nga je bëjë shaka me ato qunët, u isha një pitynë, një këja, a mëne si bënë të gratë e ju, me djerëshke dhe të punu, me shate, me lopatë, me gjithë. Po, që një betës, se më më shufin betës. Po, në dagë, e di që bëjnë të, ta se shkojmë u gjemë midis gjimit nga një lulli brëzilogu, Silfjan që e themi ne, ose Hidrësha. Kjo me përqeo mu du gje bukë, sepse në fundë, atëherë ose dhije, bion, po sot që dhe bion, në është është me mizë një parfu. Pra, me jithë dhe, edhe në ato momente dhe vështia, si që në vështia, të punu, me shatë, gjeshin kohën për ljumë të rinë të hyrë, dashurin e tyre. Kjo është gjë e madhe. Shumë e bukur. Disa nga momentet të paharuara në mendjen e njeriut për gjatë viteve të jetës, zoti Agim, janë edhe momentet e diplomimit, si në gjimnaz, le themi, në lice. Po. Si ka qenë për ju, ashtu edhe në universitet apo institut që keni qenë ju. Që mund në thoni për ato momente të diplomimi tuaj me tem ka që nomadet e Shqipërisë në i Franshrit, si që nga të reguat, edhe ndërtuajset e lumë turist në institut. Pa. Në ndaj pak disa nga to emocione. Kjo është e para, është nomadet e Shqipërisë në i Franshrit. Diplomën e kam bërë me profesor Kacelin, Sadi Kacelin, është ishte një një më rrëllit punoj se ishë një profesor që ishë mërru në Francë. Edhe në diplomë kam dalë shumë mirë, jose e këmë po e këtë gazeta, sepse punoja ishë edhe edhe kështë kam qeni një klasë me studentë mrekullushëm. Edhe me të mërru kështë e akëtu, kërse diplomën e institutit nuk pa e gjenja, ishte viti 5, duhet të gjenjë diplomë nga praktikët mësimoa që këshëm pa në për brellet e institutit, musëm për tjenë asë minatore, asë me kooperativë. E për jesë për i gjejë një ditë, profesor Vilsoni më thëtë, agim, të të kemë një gjënë, ha? A i me donë të ishë njëri pozitiv, më thëtë, të shofë që nuk je mirë, po me në donë, po me jepë rezultat, që halë kemë, kështë s'ka ma se halë, pëse së për i gjënë, Agim ka për një pyti, a je dashuru? Ka shë po, ku e ke? Ka shë, e kam këtu në Tiranë, vazhëm për anglisht. Për mirë, së kam një usi këto tjetërë, jo e takum, a, ka shë, së kam takum fa. Që në vidin, 58, dhe i të shimë, 64, së kam takum fa. Kërës mëndoj me letra, me këshu, është por jo. Pëse këzdu të ashtë qëtësoj me problemën, unë i miri. Mirë, për bëj, provoj një teme të shuin. Kështë të provoj, mi për ne, me gjenë kishme gjenë, në shishëm shumë ekspozita që vishë nga jashtë, nuk haroj një natë maj, një
oficerus, po një gjatë simpatik, kishtë mërkujo të të dashën, edhe i binda jo drita hanës, për në qështë në atë maj, e të flokët, të shpatu, të vikët, të këto, të gjitha, dhe që e bukur. Edhe në atë. Dhe unë e bëna, jeshtë qova të nesmë, ka, e mija, pa jo këshu, jo ka, pa e lidhë me këto, që ki bo shkurjet. Kështë, ku, pa, ta bëjmë në ndërtim a kemë, ka. Si një, se si një puntor dhe një puntor e një ifën atje. Kështë dakord. Edhe aso e bam, është ma, është gata në natërale, e kam e rizu me shumë dashuri, a isa një piktor algeri, e që kolumbian, ko e li nga këpërgjës në vitin e diplomës, a e pa, e për që ofshu. Bilis për servicionit do më të më bitë në studi, unë i kështë më smasilë se e kam studi në prej bret, se unë nuk e pasroj e studi një vit, hecët si për zhru brash. Kërë, aje e pahë, e pasat bukur. Edhe vërtet që një punë e bukur. A pat një vejtë që unë se kështë veshë më këminoshe, për atë nuk mund të bëje, që unë të hiqja femrës ato hije të kamëve, gjokë të të gjitha këto nuk më dhe panë, edhe e lama shumë mire të kritikohëm, ka se sa të aprishë. Edhe është një punë e bukur, u botu edhe në Kine, ka lëvisë shumë, është punë e bukur. E kam edhe, do më ndërtuësit, të ndërtuësit lëmëdurisë për bashkët, edhe të shtetit, por të këto bashkët, ku jena tuk e hekurat. Gjë që ngele dashuria, pa tjetër. Ta ma zda, se pasaj një ma tu. Nësë t'ja gjim, diçka shumë e veçan që të rastis jo shumë shpesh të adëgjosh, aq më tej për kur bëhet fjallë për një bashkëshort, sa do i dashuruar të këtë qenë me bashkëshortën e ti. Ju ruani në studion tuaj një gërshet të flokve të durijes, bashkëshortës tuaj. Kur në kam njofë durijen, ishte me gërshet. Ajo kështë në majtë që në vitin 53, edhe kur vinim këtë treni për të kërë në shjak, njërëzit të habitëshën me atë gërshet a gjatë, se ishte i gjatë gërgja, nga të një metrë, edhe kujtoj një regjie, bashkë me gosë në vojë, dhe gocë a ka për qanë tonë, a man të prej i këqik. I ka mirë që i shpesë se në hikë në treni. Edhe ajo e mojë e shu dhe e man të këshu dhe e unë do le gërshet. Edhe duria e majti atë e majti, gërgja i bëtë i zmet, e unë e shifje që lollë shko i bëtë i zmet gërshetit, së ishte 6 cm i trash, kur pas martesës, sidomos pas lindës qunit, gustit, ajo nuk e manda do të më, ishte viti 68, ka do të apresë, nuk kam që pëjtë. E preu dhe unë, e mora, e rujta, se këshu, mos në e hoku, e rujta dhe, e vura në një gjamë, kur një dite më dungë të nëzansët të shkollëve për të qfaqje jo një partizane më gërshet, një është të rria jo, jo, është diretja jo, se më dëmëtojnë, edhe kështë, ja, jepi një herë, të shi, së të japshmo. E mora vune në studio, i bëne një kaset me gjamë, dhe e ka eruja të rrë, është një gje e madhe, e vërtet është një vderë, si të mos të shikë se kam, me sjellë kujtime shumë të bukurat të ambja, se aje, e dikush me ka pyt njërë për mihë, e ke gjetë në jërë vetën duke fletë në shtratën në ti floko, kështë e kam gjetë. Edhe kështë përdurrisë, ishë nga të që kote, e hiqë e kokë në gjithë që më gëzon flokët, po ishë nga të kështë prisë dhe se të dilë të gjumi, kështë ka qenë një vërtet, e ka qenë e veçantë. Pisnike e rralë, ju mungonë sot një? Shumë. Durje me mungon, jo se ndjetë vetëm unë, se unë kam dy qone, dy nuse, kam një gozorë shumë të mirë, bletë edhe një qonë shumë të mirë, po me mungon në qëndësinë asaj. Me mungon që sërshë në të bërë, që së një dhe të keshkallët. Mbiles në këtë standën një vit pa të durje, në të gjitha të vajtët që kam për te, e mbyllë me këte që jo kanë darë ljullet, kanë darë kumurit, por durje pa ty, asë gjithës me hynë në sy, që është e vërtet, nuk thynë që në sy.
Kështu që ka jeta që ka, nuk i kishe mendu, me gjithë se duria ishte 30 vjeqe, pra, në pishte edhe pak, po njëri u shqipa në gofën duket me jetri. Këto janë vite të dashuri, janë letrat originale të dashuri son. Edhe, këto filloj që kanë fillu që në vite të 60, kam të durijes, kam të mijat, e më radhë, gjitha, e di në ditë e funit. Kemi i korespondu edhe në ditë e funit, dëmonë në vitet e funit. Razar, bënë një pyetje, për si shpjegohet, ka ju takosh një herë, të pak të nga jenë, dy javësh, po, hash nuk e di po, si ku këto letat në afisti i kronin në djenja, se ka një tjetër, nërështë është ku e shkun letat të du, nërështë kur i hu, këshu bërdal, për e herë, pare. Edhe, është interesant edhe i ledzoj atje. Letra parë fillon në i dashu vlagim, edhe unë në dashu motë të durije. Këshu dhe letra e dytë, këshu dhe letra e tretë. Në letën e katërt, s'kishte fare. Fillon të mihe letra pa titull. Kjo zjate i dy letra. Edhe unë e zjata dy letra. Në letrën e pesë pasaj, ha, i dashur agim, edhe atër fillova dhe unë, pra, duri, kështë që kemi korespondu gjatë bashkë. Janë disa letra të ruajtura, ndër vite, që në vite 60. Që në vite 60, nga një dashuri shumë e madhe, ndërmjet ti qifti, bashkëshorë të mrekullueshëm, dhe një fragment e shkurtër, agim i dashtun, unë nuk mërzitem se me ty jam gjithë një, unë bisedoj me ty, dhe ra shumë ndime me ty, edhe kur ti je largë. Agim, a e di se sa më gëzojnë mua ato pusullat vogla, asa shumë. Të fala, duria jote, Tiran, 22 mars 1966. Një letër e shkruar nga duria. Zonja, po? Po, është këtu. Me një dashuri shumë të madhe, në fakt. Shikoj dhe pasazhe kujtimesh. Po, në, po, po. Këto e në të gjitha të durijës, ajo... Kër unë era këtu që fillova të punoj, ne Migena kemi jetu një ko që në libra ishin kërësisht letërsi ruse. Pa. Së ashtu që koha. Dhe kemi njoftë shumë vepe të Tolstojit, Pushkinit, të Turgenjevit, edhe jo më shkunet e të ato. Që kja të më shkru në, nuk e di hot, po gjithë një të shifje si një Bazarov. Bazarov ishte një të romane etër dhe bitë të Genjevit, që hemiloj në një fshat një ndërmarje të veçan, të vetën. Pra ishte shumë i sot. Edhe unë i këja, unë i bëja, i këja ti e si një, si kjo, kate e o një gimit po më gëtësim në shushku që do këtë deshët më veç shpirti tim edhe kështu që ne jetëshme të heroj dhe ishim jo vetëm ne dy po ishim gjithë këto mësusët ku vishin e kam lezu Citadelin e Kroninit kam lezu këte, kam lezu këte me këto ishin personaje që ne na mbashen gjallë ishin një ko e mbyllën dhe nuk ishe letë. Me është për e të paru këmë datin dhe 87-ën kush guva në Hungari. Gjithësi kanë qënë një frimësim dhe themi edhe për ndjenjën dhe dashurin që keni përjetuar në gjithë të vitë. Po. Filmët shifshim, për shumë dhe shifshim shumë filmë me dashuri. Aqë një filmë, nuk një filmë më shumë, por atë që shifshim në apërqeni. Këshu ka që, ishëm nësa, për uptomi, ishëm të vafër në këtë kuptim, por shpirtërisht ishim shumë të pasur. Shumë pasur dhe me dashuri. Doria ishte te për e pa njoftën me këto, por dashurin e njifte, njifte një dashurit të madhe, e ushqenjit e dashurit të madhe. Edhe unë e kam atë mendim për gjithë to, shokë dhe miqë të mi, që duhet të ushqim dashurit shumë dhe njëri jo. Por nuk e deshe njëri jo nuk banë. Do të kemë një asje përdora dhe atje më gjena, nuk me hecë tabloja kushtu gjithë kuqatë. Me pas një lirik, këj ku ka qenë në burg, ka vizatu lirin me një flakë danë në mundin e burgët me këngjil.
edhe e kapa mirë, e bëna shumë mirë, do t'i më rëshiti për një moment portreti, sa mu lovë, nuk hecë të ma. Unë në vija këtu i mërzitun, do rije për jeton të edhe recikletet e mija, ato streset e mija, e shikon të uf, uf. Një natë, porin, i poftimim, ishte ora 4:00, më hëtë, gjimi qovë. Shë që ka, së mund qoni, jo e ka qovë. I këpuna, kësh, që të bëne, puna i e mbatë me dhurri, kësh, për nuk është me urdhën punim. Jo e ka unë të sante, kam paha një, kam paha që ti, kam paha ndje që ti do të marojshë sëtë. Kësh, o isha, të ngëllë goje mjallë të kërë, unë rritëm pimi një kafe këtu të barakja, pasaj, do një këporta, ishe portë, jo portë, nuk ishe kjo, ishe portë prej druni, po mora tha portën e mjë dhe jo, pëjt një e këtë përqafaj, u përqafum, u puhëm, dhe dole, gjanë gjindë rrugës, ishe herë, ku kam shku në studio, vërtet që unë e kam realizu, më e qëre kohë. Që ditrisht edhe jem habit, kjo kështë jetë hapsirë në shkollë, mes orët, në erdi, ka, ha, ka shari iso, e erdi hypi lartë, se kam pasë me dy kate, u për gjafume dhe, pra, edhe shpitrisht, ndaheshit mes njëri tjetrisht, po, për ato që përjeton, e kam këtu që piktura në nështë është dashuri, dhe dashuri është piktur, është pasion, është artë, kjo është vërtet. Nuk mund ta bësh një punë të bukur, po të mos e dush. Kjo është shumë vërtet. E kështu ka qenë, shvishën ato vite dhe nga. A, kjo është një punë kushtu në infrashet në 78, na imet jem kry prap, është tabloj male, o male të Shqipëris, edhe unë jem për juru, mas i bilis, e ju të regoj jenë të sanë, ku unë hyë në studio, e merje më të mirë, sepse do jetoj e me të gjithë ditën e ditës. E me shkoj e pu, e qikë për qikë, më këtë që një vogël vinë të këtë, si pu të jetër, e pu e qikë për qikë, edhe rezitoj e gjithë baktinë e pujësim, e kire më super menqë. Edhe me përqende që kuj kishe shkujt edhe një vartë që si kishe në gjokur, o bukoroshe të bëfshë, so koshë në kashë në herë na imis, do këtë knukshu, po e që kishe knuk. Këto dy ansorët i kam bënë në Budapest, ku isha, dojle morë leje të në spital, kështë dali qikë për në si piktore, mirë ka di. Nërëse këte moment të dashurie kam bënë në Shën Pjetër, në kolonët e Shën Pjetër, edhe unë shkova e pashë, do insistoj të ta shikoje, ishte gje e buë. Gje një këto iru i motivet e vogla, këto kam nusën e qunit kër ishte 7 zanë. Shumë të bukur, e gëzimi jetës. Me përqishin këto motivet e vojtë. Këto ka pejsaje, pra kam nga të gjitha këto... Pafunësi. Kam pafunësi, sepse kam punu për i ka qëkosh, nga shoshe drejtë. Në këtë uaj, shumë bukur. Pra nëjë të këty në të rivet, u hem gjithë një që... Ate që bëjeni, dashërojeni, pa të shurizu atë asja, vërtej që duhet dashur. Unë përshem nuk jam shumë i vedentum në këto temat e luftës, nuk më kanë përqy, kam për një portë romano, kam për rebelet në 4 muhetën, po kërësisht temat i kam marë, tema të ditëve tonë. Sa to i një femë mirë, edhe në ekspozitën në kushtu për vitorët e aviacionit, unë kisha fëmi që ljushin për balon të abake dhe huke, të ti e këshën për të i kavjoni, kësho, jo, edhe ajo u lësu me shumë të parë, pra po të hyshë në botën e hellë, të asaj që ti donë të trajtërsh, në të vishë e bënë bukë. Bënë kërë dhe e bra. Ba, bënë gjerë dhe bukë, bënë gjerë dhe bukë. Ashtë. Zotja Agim, ju jeni edhe ilustrues i abetares të fëmive, shumë vite më për para, dhe sigurisht keni qenë një nga ata që e keni njohur, le themi, fëmijën me personazhe, me emra konkret edhe me dijen për mëtej. Çfarë na kujtoni nga ato vite kur keni ilustruar avetaren, ndërkohë që sot shumë ndryshe ndodh?
dhe gjumë i gjenë, në vitin 65, unë ka shkohë në shtatë kur edhe, në 66 në bënë atë tablon, luftë të në Hatësies. Në tablon ju pëjtë mirë, unë isha, së pa kështë marru, edhe u pritë mirë nga opinioni. Në rrgjë dhe ka pas, kërëta kishin profesor Limitën, që të ishin, në rrgjë ka pas sa regula, du të bëdoqe tre libra, dhe të kishe një opinion të mirë, du të ipshe tre koncerte, dhe të kishe marë pjesë tre herë në ekspozit, për të bë kandidat i rrgjë. Si në dje organizatat, që ditë rrishtë kjo, me qenë se u piqu, edhe nga kritika, atëherë mu që bënë më kërën në vitin 67, më kanë që ti, do kalosh direkt antarë i rjedhës, me qenë se punën shukëshullë, u bënë antarë i rjedhës, masë antarë i rjedhës, kjo solit të mjetë e veta duhet, unë do në depresion të lirë. Në vitin 70 kam dalë në profesion të tjerë, që ka dohët ishe kredi pa varën, punoja vetë me të gjitha, a më gja një dhe dhyrë profesor Limitri, do të më vëshin dhe dhyrë në dorës, do për shkretar i dekës lidhës për dorësën, i lidhës shkëmtar e artizët, atë dhe dhyrë e bëja e vështirë, do mos e vështirës, sepse një e donë këshu e një e donë është shkëmtar dhe nërëshë, piktorët nërëshë, me gjitha të. Ne kemi kalu një kohë shumë të mirë dhe mua të më kryu në kash gjithë më kryu në rrugë për të më hecë me i qëtë. Kam qenë një lirë, vetëm se i lirë në kuptimin që s'kisha kështu, po detyra kisha, do një fje jetë në klasë punëtoj, jetë në klasë fshataj. Me të dalë në 70 kam shku 3 mujnë me njerë në manësës, të ka punu atje. Pasaj, sot e dyshin të e mujë me të ujë i zezë. Edhe në qofë se vërtet, ajo kënjë e famshme se pas suksesit dhe një burë i fqijet një grua, të këdurje ime është të mamë. Pse? Sepse gjatë kohë që më blidhe në për duke punu në për Shqipëri, kalemajt i rrisë të dorje. Të dy fmit, ajo të bëtë ditajnë, pa të bëndë edhe ato që kënë planet më si mori, pa do mandë gjithë të rezinë në shpisë, unë vija radhë, sepse do shkoj radhë, se zban ishte punë në tilë, por ajo ishte të mamë sakrifikante në këtë drejtim. Edhe, po unë kam qenë një vjerë të punoje, me fmitë kam punu shumë, kam punu që në 59, ku një isha me revizën fatosi, edhe atje kam ba shumë ilustrime, në bi 7.000 ilustrime, kam botu rrëh 100 libër për fëmi dhe të rritën të ime ilustrime, edhe pasaj me mu besua betarja, kanë qenë vitin 74, kisha maru libën arifmetikës me ngjyra, kisha maru këndimin me ngjyra, më dhënë dhe abetarën, por abetarën më dhënë si një veparatë dhe më dhënë që unë, do meshë vetëm me abetarën, do meshë me pikturë. Dhe nështë dhe kartë ishte përvitori i qëllirimit, unë së bënë asë tablo për përvitorën, unë më vetëm abetarën, dhe u konsideru si një arritje e vitit për atë përvitorën. Zotja Gim, do të na intereson të shumë edhe një këndvështrimi një profesionisti artist math merituar i artit bamor, piktor si që jeni ju, në lidhje me artin në ditët e sotme. Si e shikoni ju në këndvështrimin tuaj, pikturën? Nga njerë bënim debat me Durien, mi gjena. Këtë Durie, po e s'ka zamër, e dënë me qitë vetëm, hiret e veta. O, të rrje, për është televizor drejgji. Edhe shef, edhe një gjonë, së është në radio. Mje, mje, këtë në gjasët e, në, më falë, në 78-7, kam qenë në Hungari për të bëjë një operacion të një tumori bështymës. Më qunë atje,
bëjës patën në një dhe rakonde, pëse të përshdo nga ri? Ka shaj, homër mo, ka se kënë shku për të bëjë për një përshë në të nejo, në johën që të shkoj që kënë bëjë gjithë të abjetare. Edhe kështë që shkova që është vërteta, një shtetë i fuqishëm, unë në knaqe shumë, unë kam një të 27 ditë, kam vizatu gëgja dilje i shirirë, edhe në fund fare kërë dëshkoj të shofë këto galeritë, nacionale dhe internacionale. Kë internacionale pash disa një disaponime të piktur francis, në mes të një ishte një e bugre Kamil Koros, që tabloj malë, 2000 e ca, zhvillo është këshu. Edhe ishin të fmi të vegjë rësipër, që shifshin që nga breku më kërëzitet, disa gra dhe vazhe që lashin këtu të liqeni. Po shumë e buar. Pasta shkova hynë kje sala e artet modernë, ku ishte Kandinë, si Picasso, ishin të mjeshtërën. E mëj, vetëm se si shkoj syni të një derë e hapur, shof një nudo, një mrekulli. Ishte në të sala e artet modernë. Edhe shkova e pashë, nuk e kishë një, Pissarro, edhe kur viktu i thëmë profesor Andonit, Andon Guqalit, e kisha këtu, e kisha mikëshpje, i thëmë këshu, a gjemë se njeftet e? Jo, pa e shimë mahe, edhe këshu e kam fjallin që ndoshta ne mund të gjojnë problem betën, kemi ngell këto pikturat, sikur në duket me shpirtërore, të shpikasë është shpiktori balë, për kërë shikon që e bënë femën me një sy në gjithë gjatësin e fytyrës. Nuk e di. Kam pas një rasë interesant, një piktor shijakës aji, edhe ishte me një vajzë simpatike që pas të edhe martu, me ha, a prosër gjimi e petë portretin e danës, kërë shku ishte atë në salë, kërë shku, jo, nuk e vëndëri. Ha, e më këtu, ke këtu, këtu. Ha, shë në jo dhe shi. Ti ke morë këte, po ke morë atë. Se ti që bërë atë, atë se më rëkush. Kështë që nuk e di nështë atë sot deformacione, kënë që i bënë mirë. U jemi një bres, i rritën dhe dokumë, me të tjera. E në përqë. Rekull, po. Me që gëte, qënë të ri, se unë i ndesë sot kam njipin e Nipi së është që rritun në klasën e 8, gjithë ditën rrimë me kompjuter në dorë, edhe kërë e pytë kërë shërë si jeni mirë, si është mami mirë, po babi mirë, nuk shofin sy fara, mirë, vetëm ke kompjuter mirë, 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 nuk e kuptojnë. Me atë brejtë unë nuk pajtohëm, me gjithë dhe letë, ka gale e sësë pajtohëm unë, s'ka se rëndësi, por ama ka një gjanë, Eri të kërkoj, unë kam një bibliotekë shumë të pasër, rrëh 4.000 libra, si familje, edhe e një ditë, o gjysh rëqat dhe për qaj jupin. Kësh, po di, a, kësh futu manë ati, se gjenë. Po, hiku kishku në internet, i kishë gjithë për qaj jupin të qika, që ka mundë të gjenë dhe të plasësit. Kështë që mundë të jetë dhe kjo. Është një gjemë madhe, ne, e prahe, se kuptim, nështë të brezim, së pare kuptim. Me gjithë i falenderojmë, sepse të shi në pytë quni këtë qërqë nga të janë, 5 herë, a hangre buke, babi, a i pive kafën, gjë që në atë kohë ishte vështirë. Ishte vështirë. Jeni ndërruar me qmime dhe cilat janë ato, zotja Gim, për gjithë këtyre viteve? Kam këshu qmimin për pëjnjim të ndryshme, kam qëmim të parë për gratë e fshatë të tim, kam qëmim të dy për nën Zelihan, Zelihan Almeta, ajo që shëpëtoj të fmi në Gjëbasan nga Shkombini, kam disa qëmimi, i kam të shuit me aty, i keni aty, në libra kam arë një qëmim të parë për librin Atinë dhe Blerina, është një libim për fmi, kam marë qëmim të dytë për këte krevat në perantolë,
kam rreth një 8-9 çmime. Kjo është një përmbledhje kronik për një vit të titulluar një vit pa tyturi. Edhe e filloj që në momentin kur ajo ushem këtu në ushem nga ajo goditje cerebrale, edhe kam hecë vazhdimisht me të gjatë gjithë vitit. Që kanë dohë si që është tek, gjithë shka e kam fut. I kam të shkrujtë me dorë, të gjitha, të gjitha, të gjitha. Shumë e bukur. Kam çdo gjate. Ndo shtë në basti shakosh, keni dëshirë me ndoni që mund të... Pse jo, të potohet tjetë edhe si një libra, apo e keni shumë personale? E kam menduar, e kam menduar. Shiko, nuk ka nevoj njëri u të majsh, ka që shumë të fshevra. Shumë të fshevra. Kënë demonstrova letrat, këto së këshen asgja. Vetëm se jam marrë një vit me te, edhe e kam kry miljena në një veprati, në kuptimin atëhere kërë ne shkojshim në Kriste Lili, edhe këtë që është 25 vjetori kësaj, apo 20 vjetori e saj, atëhere mendoni edhe ne mendojshim që të bëjshim. Edhe unë këshu e baj një vit, jam marrë, sa atëhere një vit mërshim me punën, pa lujt nga vene 10 mujë jysëm, dhe sa e dërëzoni. Edhe këtë një të gjë kam bëllë e këtëri, e ka qenë një vit në mendintimi për të gjithë kësi e si, edhe i kam bëllë 17 stenda me pamje nga jeta dhe puna e saj, me fotografi, ilustrume. Një gjë bukë, ishte një gjë që dërëj e meritote dhe unë du të bëjë. Dhe unë djetë mirë që e bëtë, pa tjetë? Unë djetë shumë mirë dhe dhe diti që bëmë atë përurimin e shpisere të durijës, ato që më kam dalë një rënë për vete, edhe është një knesi, është një vërtit një knesi. Ja e kam këtu. E majtë të nuk më tremë se në fund fare. Unë jam njësë për të bëj një vepër aktë. Edhe atje. Zotë Jakim, ishte një kënaqësi e madhe dhe veçantë që ne ishim prezent sot këtu, bashkë biseduam, njohëm atë pjesë të jetës tuaj sa profesionale, aq edhe familjare. Na u duk sikur njiheshim prej kohësh me gjithçka na rrëfye. Faleminderit për mikpritjen tuaj. Faleminderit juve që erdhët. Një shëndet të madh, një punë të palodhur po ashtu dhe vetëm të mira paqe, ditë bukura dhe të bardha. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Të flasësh me një artist nuk është thjesht një bashkëbisedim, por është një botë arti më vete. Kështu ndodhi edhe në këtë bisedë, shumë të ngrohtë, shumë miqësore, shumë të bukur dhe shumë të veçantë, që pata kënaqësinë e pa përjetuar më parë me zotin Agim Faja, artist i merituar, piktor i merituar, i sa e sa pikturave, veprave dhe gjërave të bukura që i përkasin artit, po kështu edhe familjes, një familjar i shkëlqyer, një bashkëshort i përkushtuar. Faleminderit të nderuar të rishikues, besoj se dhe ju jeni kënaqur me copëzat e jetës që na solli në këtë rrëfim dhe tregim zoti Agim Faja, ne do të shihemi në emisionet e tjera. Faleminderit që na ndoqët.